me fuqinë fiber, internetit të telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. Ku jeni sho? Kosova Gaming TV, unë jëmë Shuki, me njëherë ty kompitera më kanal qëtu për minë dreqë. Sen s'di shka kanë, tash këti 350, kjo zot një akne nësë po di shaka. Ok. Shka po thot kjo? Kjo po thot s'pe ledzo iq. Këti hard diski. Ok. Kjo po do për 200-250. 2 loje Heart of Stone. Shka ko për të stas? I ta 4 giga RAM. Grafika një kotë mirë. Une pomenoj që këti duhet vetëm një RAM 3 giga. Ku gjo, këta tjera ti ko ekstrem mirë. A muj une mi instalu këtu dishka? Ado dhe program. Për shamëll, a muj mi instalu une, a muj mi instalu. Ku është qaj programe që ma qëtë. Overclock. Jo. Nuk e pasta. Hajt në ta bjen që fse mui me ndreqe ndreqe. Shop. Bjere. Opa. Ku shkojbe? E majl. Hajt bjere. Hajt t'i këshurim këta. Dy. Qky zivi njerë shkako. Upgrade SSD. Hajt. Dhe eke 100% e paska SSD në prishtina. Install. Jo e paskat mirë, shka po dushti. A ko e M2-shin e paska edhe M2-shin, a? Paska. M2. Bëjim mi abo edhe M2-shin, a? Tejnë sa pare? Tërë të bëha e njërë normal. Si e ko? Plak kje kësha qitu ne. Cila është tu ne shka e kom? M2 Crosshair M2. CRO. Katarqinë të lejtë, shumë shtrajtë. Ekstrem shtrajtë, 350 euro këti zotnis mi abo une s'ko shonca teorike. Pesqin. Ku që e ma shtut?
A e ze, more. E ze, nashtë. Prit. Save game. A, tre. A. Okay. Ta shumë të kjo zot njëk njëna. Diagnostic and fix. Ok. Kjo përshkena shumë let. Qyrim grafiken. Që kjo është? Picard, Picard it ja kthejm grafiken e vet. Picard. Ku të shkoj? Okay. Kjo është SSD-a aty. Këti zot njës grafika i punojt, ja. Ok. Ta këshyri ramin. E, mbrok. DFL me njerë. Ta këshyri procesorin. Që ti zot njës ke kjo. Mirë është DFL më po mdu ta. DFL. Home. DFL. Qara është e prishne? 2400 MHz. DFL 8 GB 2400 MHz. Kur gjë shok po shkoj tash po flek. Ku shka ku ka pak e pështjell. Jo e pështjell po. As po vet nej kush vetëm po i bin këta PC-jat. A ka, a bona, a zbona. Okej. Prit. Ale. Kjo është gati. Ky zotnia shkon i parë qëtu. Nice. Super, kjo mu ka përshtat ekstrem mirë, ekstrem mirë.
tash e bon ky format vet me njer. Miro tu hec, dhe eq tash super, dy shtepiz e kimi ndreq për qefja. Ku më shuj të ankon, pëse s'ku më fol, unë s'po di. Ok. Meri këta edhe leq tu. Shok tash këta dy, ati kina për video në tjetër. Ju duar shumë, shimi njim, qa. Me fuqin e fiber, internetit të telkomit, informacioni, dituria, argëtimi dhe shumë të tepër janë në ju. Vizitoni telkom.online.